Halije, Do Mi pa presion. Do shumë shpejt rëp. Ba nënë motër. Me orë. Ulu, ulu na jon. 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 Ulu na jon të thonë. Ulu. Ulu na jon. Çe të buara? A shoh vëllezit babë mi. Hajda, ky ulu na jon. Ulu na jon. Ulu na jon. Ne, ne. Ulu na jon. Kush i ka shoh? Ulu na jon. Gjimo, ulu ulu. Ulu na jon. Gjimo. Ulu na jon. Jo, ne. Çe të buara? A të shka që atë them, ha? A të shka që Hajde, hajde, ju qifë shë rëpë, hajde. Hajde, ju apiu motra. Hajde, ju qifë shë rëpë, hajde. Hajde, se kështu zini ju. Hajde, marrë pjellë motra, hajde ziu, hajde. Ha qifë shë rëpë. Rëpë qimi. Hajde, se s'ka gjo me pa, hajde. Hajde, se s'ka gjo me pa, hajde, jo, që so, hajde. Hajde, u qifë shë motra. Ma pjellë motra. A më se s'ka gjo, që ke? Kush? Jo, më se s'ka gjo. Hajde, im, hajde se mos vinë ato qytet, hajde. Kisha një letër. Qifsha rob, si i ke si pjellë motra, o boksier karash. Ha ju qifsha motrat. Hajde, hajde, dil, dil herë live, dil herë shifë se ta kam po ftyrën, o qifsha motrën. Ata qiva motrën ta rrasam kokë. Po jam me femën, o qifsha motrën, unë të qi rob. Ta shkërdhejnë herën e familjes. Dil herë, dil live herë, dil herë tërgoj e ftyrën, bakaj, bakaj, që ishe ti. Ta shkërdhejnë herën e familjes, unë o motër qim. Zirri herë ftyrën, o qifsha motrën. Zirre, zirre ftyrën, ja, ma ka hangër kajnë, ma ka hangër. Ma ka hangër kajnë, ma ka hangër. Pjellë rob, që është katër veti, u qifsha motrat. Aja qiva motrën, zirre, zirre njonin, si e kam po. Zirre ma qifsha motrën. Pjellë robsh. Po qa moj si jema se janë të baka që tha i, se po ja q... Ha qifsha motrën pjellë. Ha zirre, zirre e kokën e qifsha rob. Po që më ka qa mos më ka rrujt kajnë e pjellë rob se ja qiva motrën, ja futa me kokë vdek familja. Dale, dale, ai musteqja, dili e qifsha rob tërgoj ftyrën, o qifsha motrën. Hale po se u kam qi motrat. Es me thënë se s'ka gjo, pa hajde. Pjedh ropsh. As më morri e qetë. Qifsha e rob, pjedh, pjedh ropsha. Tre vetë si pjedh motre, u qifsha e rob. Tre katër sa ishit. Ata qivat e motrën pjedh, atë pesi ta qiva rob, ta rasa me kokë të hullëm tokë, qifsha e rob. Motër shkërdhym. Hajde. Po hajde më se s'ka gjo po hec. Po jo, pse s'ka në gjo, pse hap të ta le. Hajde. Ta ba mirë, më hangën kajin, si lopa bari. I se bja u qi motë dhe juve. Hajde. Pjedh ropshat. Edhe ti që shtu më shefa ne ta qifshat e motrën. Që rishë si spion atje të qifsha nërën e familjes. O të vinë dy vlezët e pidhi motrës vetë, kur t'ju doje kari. Pjedh ropshat. Pa ishe e femën, o vlla, vaj e kari, se s'ka lezet. Se 13 goca ujë, hez. Motër qimat. Qifsha e rob në pjell. Vdekja qifsha motrën e rob. Me kokë qofë se dala i me musteqi që ishe kështu si pjell motre. Një motër qim shu ja kam fut vdek familja e kam rësu syt. Do ta keni të zim si pjell motre. Kujtoj ata pjell motre se do rriun pa i ra. Po dile o qifsha motrën. Dile ta qifsha motrën, dil live ti që ishe një nga to. E të shoh mirë si je. Ja ma qa Klodi, s'lidhe ka Klodi, po se Klodi është nga Puka. S'lidhe ka Klodi, po. Pa heqja burë edhe një 4 rëp qima, 3 a 4, si di sa ishin. Erdhe me shkop gome, qa shkop gome, thash, me shkop bejsbolli, pjell motër, kujtun ato motër qifë se do rri dur lidhun. I qifë shata rëp në pjell. Hajde moj, hajde, se s'ka gjo, moj, po ha, qa ke? Hajde, mos qaj more, kot pa lidhe, ja se si që e bon, se ku që na kanë bo. Motër qima. O ja qifsha motrat e rëp, kush do që ke qenë, ju vlezi bakën, pashit hili, ja u qifsha motrat e familjen, hajde dalim ku t'ju doje kari, e ta shohim ku gjun kallash ju qifsha e rëp. Po pre, po më ha kari, se unë fitom dola. Plasi kari. Pjedh ropshat. Dale i me musteqi, e ta shohim atë pidhën e sam. Hajde, rri këtu ti sa të vi 2 sekonda, rri këtu. Ose hajde dil këni nga krau tjetër. Pa, se se myll unë, po hajde. Pjedh motrat, o ban ata rep qimat, katër vet aty si pjedh ropsha, po qifsha motrën, a ishin, ku shef tjetër me femën, len, o qifsha motrën, se trem goca ujë, se mu më hangët karnju. Ma rrytit karnju, qifsha rop të familjen, e farafisin. A erdhe si pjell motra të hangër buk ju qifsha rop. Ti më si do ta mos e kry bythë se ti qita në rop të motrat. Hop! O, me rop shpije. Nane e motrës ka shans o shoku. Kenë të shtri motrë, më kanë shtri, po s'më kanë bërë gjonë rop të motrat. E ba mirë, hale ma kajnë, qifsha rëp, pjellë, qifsha familjen. E tani se do a mylli unë, sa është trem goca huj, vari kartë, pjellë ropsha, u qifsha motra. Edhe dil ti qifsha rëp, ti që ishe me mjekër kështu, se kishe pak mjekër për të motë, dili e tërgoj ftyrën o qifsha rëp, si ta kam qi motrën, ta kam fut me krye, mos e shput videon. Qifsha fisin e motrën e rëp, hajt në pjellë motrës shkofshit, u qifsha rëp, motër qimat, kishajt, ta kishajt ata, i shaj jo u qi motrat prep, ku ti keni? Iga, ha.